E shërë, do të sa me firmosja e asocionit, a do të sil të le temi edhe njojën de facto të Kosovës nga Serbia, mos harojmë tu që është dhe një kërkes e për publike nga Viola von Kramon? Shqiqane, tane kjo njojja de facto është edhe që është një interpretimi se qka është njojja de facto. Nëse ne njojja de facto e marrim se ajo njojja e heshtur e qka dion, dhe si duket Albin Kurti edhe po arsyeton mos në shkrimin apo asaj marrveshje se Ohrit për shkak se Vučić pastaj me atë do ta bënte njëjën de facto e kam përmendur edhe një herë marrveshja e vitit 2013 është nënshkruar nga të dyja palët. Kështu që nuk e di se si do duhej të dukej ajo njohja de facto e Albin Kurtit. Por Albin Kurti edhe diçka tjetër që ka dashtur të përdorë me këtë mos nënshkrimin e asaj ati zotimit të Ohrit, gjithmonë është munduar që të si duke do të argumentoj me atë, që ja kjo asociacion është i mirë për shkak se Vučić nuk ka dashur të nënshkruaj, pikërisht për shkak se është në pavor të Kosovës. Do të thëtë gjithmonë është një farë përpjekje ti, së pari që t'ju ikë temas, dhe tani problemi më i madhi është problemi i servimit popullatës. Për shkak se tek e fundit popullata e han atë që ka i servohet, dhe duket që tani ai po tenton që t'ja servoj në mënyrën më të bukur, që spaku të mos i krijoj probleme militantit të tij.